Kandidatja për rektore në Universitetin e Shkodrës, Suzana Golemi, vjen takimet e saj. Në prag të zgjedhjeve të 30 kurrikut në Universitetin e Shkodrës, këtë të hënë ka zhvilluar një takim me stafin akademik të Fakultetit të Shkencave të Natyrës, ku prezantoi platformën e saj para pedagogëve. Sot ishte takimi i fundit që realizohet me stafet akademike. Kam realizuar me të gjithë fakultetet e tjera, sa të ishte Fakulteti i Shkencave të Natyrës, meqenëse është fakulteti i cili më nxiti dhe më shtet për këtë garë si rektore e Universitetit Shkodrës. Gjej rastin t'i falenderoj të gjithë e pedagogët e tjerë të fakulteteve tjera, të cilët kanë marrë pjesë në prezentimin e platformës time. Mi pothuajse 100% e gjithë, e i falenderoj shumë që ata kanë gjetë kohën për me nxjerr platformën time, për arsye se vetë kushtet në të cilën zhvillohen të zgjedhjet, kushtet Covidit, aktualisht studentët në kushtet e vitit e tjera do të ishin pushim, sa të gjithë kanë fëmijët në shtëpi, takimet janë të vështira dhe për vetë afërmit e tyre. Por megjithatë, meqense zgjedhjet do të zhvillohen, edhe unë kam shfaq platformën time. Në ditën e vim, Golemi do zhvilloj takimit të tilla dhe me studentët, ndërku kujtojmë se ajo është në garë me rektorin aktual, Adem Bekteshi, për drejtuar për 4 vitet e ardhshme Universitetin e Shkodrës.